Pavarësisht handikapit të rënd fizik, dëshira e tyre për të bërë art është e jashtëzakonshme. Në Durrës, me rastin e ditës botërore të librit 23 prillit, ditë e cila pasohet nga java e letërsisë, është organizuar një konkurs letraro-artistik me krijimtari të autorëve që vinë nga radhët e shoqatës së para dhe të tetra plegjikëve. Në takim, u nënvizua fakti se shumë prej tyre janë tashmë pena të talentuara të letërsisë shqipe. Ideja e përkujtimit të ditës botërore të librit e ka origjinën e vet në Spanjë, në zonën e Katalonjës, ku ati që blinte një libër i dhurohi edhe një trëndafil. 23 prilli është shpallur si dita botërore e librit më 15 nëntor të vitit 1995, me një rezolutë të UNESCO-s, pasi u morën në konsiderat faktet se libri ka qenë historikisht instrumenti më i fuqishëm i shpërndarjes së njohurive dhe mjeti më efikas për të siguruar ruajtjen e këtyre njohurive, se çdo nis për promovimin e libreve të rinj është një faktor i pasurimit kulturor.